kalojmë tek lajmi nga komuniteti ynë. Shqiptarët në Veri të Kalifornisë, cilët janë? Komuniteti shqiptar në Veri të Kalifornisë, me shumicë në Bay Area, është një komunitet shqiptar më i vogël se ato në shtetet e tjera në Shtetet Bashkuara, por shumë unik, i përkushtuar jo vetëm i punës së suksesshme, me shumë lami, por dhe në ruajtjen e kultivimit të traditës, gjuhës dhe kulturës patriotike shqiptare. Megjithëse relativisht i vogël në numër, komuniteti ka një histori të vjetër të imigrimit që daton nga vitet 60 me shumicë nga Shqipëria, Malësia, kurse tani edhe nga Kosova, Maqedonia dhe Veriu. Të veprosh, avancohesh, vlerësohesh dhe të jetosh në një vend kaq të bukur ku nuk mungon as dielli, as suksesi dhe as demokracia, është me të vërtetë krenari. Këtu kemi një numër të konsiderueshëm inxhinierësh, entrepreneurs, avokatësh, analistësh, profesionistësh në fushat më të kërkuara që shpesh janë një shembull talenti dhe kontributit jashtëzakonshëm. Shumë prej tyre punojnë në kompani të mëdha të teknologjisë si Apple, Facebook, Twitter, Netflix, LinkedIn, Salesforce, Airbnb, të punësuar ka dhe në administratën publike të shtetit të Kalifornisë, si për shembull zotria San Berisha, gjeotet i licencuar e cili kontribon në planifikimin, dizajnin, ndërtimin infrastrukturës në Departamentin e Transportit të shtetit të Kalifornisë. Së fundi vjen të re një fluks më i shtuar i emigracionit nga Shqipëria, ku shumica janë edhe të rinj nga Kosova që kanë përfituar nga arsimi i lartë në Shtetet Bashkuara, duke vazhduar studimet në universitetet të njohura si Stanford, Berkeley e tjera. Këta universitete japin mundësinë për zhvilluar një uri në fushën e inxhinierisë, të shkencave kompjuterike, matematikës dhe shkencave të tjera të lidhura me teknologjinë. Me kualifikimet e tyre dhe njohuritë e fituara, këta të rinj janë sistemuar në kompanitë në San Francisco dhe Silicon Valley, dy vendet më të avancuar në botë për teknologji dhe inovacion. Në vazhdimsi edhe në botën e bizneset, shqiptarët kanë shfaqur aftësi të mëdha dhe janë themelues të kompanive, restorante dhe bizneseve të suksesshme. Komuniteti ynë është gjithashtu patriotik në të gjithë me dëshirë për të ruajtur traditat dhe vlerat shqiptare. Për shembull, në këtë verë është organizuar festivali vjetor në San Jose, me donacionet e komunitetit në një organizim të shkëlqyer të aktivistëve prej nga Malësia e Ulqinit. Vjen të ceket edhe një manifestim ku u shfaq lumturia e trashëgimisë, kulturës dhe suksesit përveç kuzhinës shqiptare. Festivali ofroi dhe aktivitete të tjera dhe u shoqërua me muzikë dhe këngë tradicionale, duke krijuar një atmosferë të gëzueshme dhe argëtuese.